Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka kërkuar nga ambasadorët e shteteve të Kuinit dhe shefi i delegacionit të Bashkimit Evropian që KFOR të kujdeset për të gjitha çështjet e sigurisë në veriun e Kosovës, të banuar me shumicë serbe. Në shtetet e Kuinit bëjnë pjesë Shtetet e Bashkuara, Mbretëria e Bashkuar, Italia, Gjermania dhe Franca. Në një nga momentet më të vështira për Serbinë, zhvillova një bisedë të rëndësishme me përfaqësuesit e Kuinit. Shkroi Vučić në llogarinë e tij në Instagram pas takimit në Beograd në 26 shtator. Po ashtu kam pyetur pse misioni i BE-s në Kosovë për sundim të ligjit EULEX i është refuzuar nga policia e Kosovës që të marrë pjesë në operacionin e kryer në veri të Kosovës, ka shtuar ai, pa dhënë më shumë detaje për pretendimin e tij. Në Kosovë reaguesi i parë për siguri është policia e Kosovës, më pas EULEX-i dhe në fund misioni paqëruajtës i NATO-s në Kosovë, KFOR. Me 25 shtator Vučić u takua me ambasadorin rus në Serbi, Aleksandar Bokan Harshenko, të cilit, siç ka thënë ai, i ka paraqitur kërkesën e palës serbe, megjithatë ai nuk ka treguar se për çfarë kërkese bëhet fjalë.